Kurbani është prej gjërave që e don më së shumti Allahu. Të therrët kafsha për hir të Allahut në Bajram, Kurban Bajram. Këtë gjë e don Allahu subhanahu wa taala dhe ka shpërblim të madh për ata që e bën këtë punë. Por a vlen ky shpërblim njëjtë nëse shkojmë te një vend i mirë, te një varr i një njeriu të mirë, e të prejmë kurban aty për hir të Allahut, apo për hir të atij që është në varr? Këtë punë nuk e don Allahu. Këtë punë e urren Allahu subhanahu wa taala. Kjo është prej gjërave të ndaluara prej shirkut në Allahun subhanahu wa taala. Nga se kurbani bëhet vetëm për Allahu subhanahu wa taala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet, thuaj vërtet, namazi im, kurbani im, jeta dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun, Zotin e çdo gjëje.